kupës, ku dolëm mjaft mirë dhe fituam kupën për herë të parë. Për herë të parë? Po, fituam kupën, kishim ndeshje Final Four-i, nuk e përmbushëm dot, po kemi dalë mirë dhe shpresojmë që sezonin tjetër të sillim dhe kupën e kampionatit në Durrës. Dolëm barazi me Fierin, gjë që çoi për shkak të renditjes çoi Fierin në finale dhe jo ne. Ato kualifikuan për Champions, se synimi jonë ishte Europa. Po ishte gjysma punës e përfunduar masi morëm kupën dhe shpresojmë që sezonin tjetër t'i marrim dhe kupën edhe kampionatin. Patjetër, sa më shumë suksese. Po në futbollin e kombëtares? Keni ndeshje momentalisht? Po më tregoje pak futboll me që kombëtaren, po kishim grumbullim para një muaji, kishim ndeshje me Turqinë, me Liechtensteinin edhe me Malin e Zi. Dolëm mirë, dolëm vendin e dytë, për pak mund t'i mirënim një barazim edhe Turqisë, edhe pse jo të kualifikoheshim Ligën A, po ndodhi si ndodhi dhe dolëm 1-0 për ato, dhe ashtë presim ndeshjen e tjera që i kemi në fund të vitit, dhe po shkon mjaft mirë të kombëtarët dita ditës, janë duke përparuar edhe më shumë vajza, dhe vetëm tifozëria mungon pak më shumë.